Në përmjet Skype-it, analisim besim në bio. Mirë mbrëma, zëdi në bio, falim deri që u bashkuat bisedës. Mirë mbrëma, knatësi, falim deri për ftesën. Dhe fakt, çfarë po ndodh me politikën në Maqedoninë e Veriut, tashmë në ndajmë, vetëm 4 muaj nga zgjedhjet e parakoshme, si duket fillimisht situata për të ndalur më pas në partitë koalicionet, ajo që ne në fakt na intereson, sa i përket edhe partive shqiptare. Pikërisht, zgjedhjet presidenciale janë raundi i parë është në fund të prillit, ndërsa zgjedhjet parlamentare dhe raundi i dytë eventual nga zgjedhjet presidenciale do mbahej me 8 maj. Jo të thotë se kemi më pak se 4 muaj, edhe pse kampanjat nuk kanë filluar, kampanja ajo pjesa negative e kampanjës fillon çdo herë më herët. Dhe kjo po ndodh edhe me këtë rast. Do më thonë, kundërshtarët politik mundohen t'i gjejnë njëri tjetrit skandale, akuza, kundër akuza. Kjo është realiteti i përditshëm me cilin ballafaqohemi sot, po ta shohim skenën politike në Maqedoni. Dhe natyrisht një përgatitje, rreshtime, rireshtime, krijime të bloqeve të reja, ndarje disa nga bloqet e kaluara, këto janë opcionet me të cilet sot operojmë dhe të cilet i ndjekim në mënyrë që të shohim se si do të duket skena politike në prag të zgjedhjeve, apo në vetë zgjedhjet parlamentare. Me gjitha të për të ndalur më konkretisht në partit politike, ka qenë Komiteti Ekzekutivi VMRO DPMNE, që ka miratuar në fakt vendimin për të marrë pjesë në qeverin teknike që do të drejtohet nga Talat Xhaferi. Kujtojmë fakt që VMRO DPMNE nuk ka qenë dakord për një qeveri teknike. Pse ky ndryshim tani? Pse ky qëndrim? Është çështje e PR-it, do të thonë në qoftë se nuk je dakord në qeveri, nuk hyn në një qeveri. Do të thonë VMRO-ja luan një lojë e cila është pak edhe komike. Do të thonë ajo i bashkangjitet qeveris, mirë po nuk do ta votoj qeverinë të cilës i bashkangjitet. Kjo është situata. Natyrisht kjo qeveri nuk është qeveri politike, është qeveri teknike. E cila del nga ligji i tanishëm Maqedoni, do më thonë 100 ditet e fundit para zgjedhjeve krijohet koalicioni gjërë me mandat teknik në të cilin opozita delegon disa nga ministrat dhe pozitat kyqe. Qartë, por në një farë formë, duket e lëkundur të pak në opozita përveç për posa saj çfarë ju thatë, duke ju referuar edhe qëndrimeve të më parshme që kanë mbajtur? Opozita Maqedonase, si pas të gjitha sondajëve, është në e përsi. Në bile dhe sondajët që vinë që janë pro partisë qeveritare social-demokrate, do të pranoni një e përsi të opozitës. Kjo e përsi në mas të madhe është kryuar në bas kundërshtimit të koncesioneve që do t'i bënte Maqedonia ndaj Bulgarisë me ndrimin e kushtetutës, pra me një rrymë të theksuar nacionaliste, e cila është politikisht e rëndësishme për VMRO-n, për partinë Maqedonase të opozitës, për shkak se i krijon avantazh numrash. Pra këtu bëhet fjalë thjesht për një kalkulim politik. Dhe në atë kuptim ato e mbajnë atë qëndrim relativisht radikal. Radikal edhe për një analizë historike të asaj se si sillet kjo parti, ajo është kryesisht nacionaliste, por në këtë moment është pak edhe më një çik më radikale se sa herët tjera. Dhe kjo bazohet në këtë kalkulim politik se duke e mbajtur të gjallë temën me Bullgarinë dhe duke e mobilizuar, të them kështu kushtimisht, votën e djathtë dhe ultra të djathtë të kampit etnik Maqedonas, do të munden të kenë avantazh të madh. Sondazhet e tregojnë një gjë të tillë. Do me thonë, ato janë, si pas kalkulimeve që i kemi sot, po të mbaheshin sot zgjedhjet, shumica e këtyre kalkulimeve tregojnë se VMRO-ja do ishte në pozitë që të krijojë qeverinë e re të Republikës Maqedonisë Veriut.